Mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në kafe me Fiqirien dhe Albulena Sakirin. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Albulena, dhe faleminderit që gjete kohë, sepse na njerëzit, shumë prej neve mendoj që nuk e vlerësojmë bashkë mjaftueshëm kur dikush merr kohë për neve. E marrim si diçka të mirëqenë. Për mua nuk është absolut e mirëqenë kur dikush thotë: "Po kam kohë me ardhë dhe me dalë me ty." Edhe është e vërtet që kur e dojmë dikend, edhe kur e vlerësojmë dikend, sa do që t'jemi ngarkum, sa do që jemi me angazhime të ndryshme, nan, me fëmijë, me punë tjera, po kur na tërheq shpirti edhe e vlerësojmë njeriun, prapë e gjejmë kohën, sepse këto janë justifikime shumë mëdha që shumica njerëzve thonë: "Sot po nuk kam kohë, s'kam kohë." S'mundem. S'mundem, e faleminderit që e gjete kohën. Po, faleminderit edhe prej teje.